Shikues të nderuar, ju përshëndes, jemi në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të keni mundësinë të ndiqni. Labova e Kryqit, një nga destinacionet më të preferuar për turistët e huaj në bashkinë e Libohovës, po tërheqi gjithnjë më shumë vizitor. Çifti holandez, Dyfrish dhe Korina, që po qëndrojnë prej 2 javësh në Shqipëri, kanë vizituar fshatin pasi pan pamjet e tij në rrjetet sociale. Ata u shprehen të mahritur nga kisha historike, bukuritë natyrore dhe mikpritja e banorëve vendas. Në bashkinë e Libohovës po përfundon faza e parë e projektit për rehabilitimin e fasadave të pallateve. Në bllokun e parku janë përfshirë 5 ndërtesa. Sipas inxhinierit Nelson Seido, punimet kanë avancuar sipas planit dhe pritet të nisë së shpejti faza e dytë në 4 pallatet e mbetur. Me një shfaqje interesante u prezantua tek publiku gjirokastrit teatri Zihni Sako. Për mbi 1 orë e 30 minuta, 20 artistë, profesionistë, por edhe të rinj të apasionuar pas aktrimit, sollën komedinë Hamleti në fshatin Katran. Në kuadër të marrëdhënieve sportive mes dy qyteteve ndërkufitare, në Gjirokastër u zhvillua një ndeshje miqësore mes ekipeve U17 të Luftëtarit dhe Pasjaninës. Ky takim u fitua nga Bluzink me rezultatin 3-0. Ju njohin tani më gjerësisht, Labova e Kryqit, një nga destinacionet më të preferuar për turistët e huaj në bashkinë e Libohovës, po tërheqi gjithnjë më shumë vizitor. Çifti holandez, Dyfrish dhe Korina, që po qëndrojnë prej 2 javësh në Shqipëri, kanë vizituar fshatin pasi pan pamjet e tij në rrjetet sociale. Ata shprehen të mahnitur nga kisha historike, bukuritë natyrore dhe mikpritja e banorëve vendas. Fshati Labove Kryqit, si një perle vogël në bashkinë e Libohovës, po tërheq gjithnjë më shumë turistët e huaj. Peizazhi natyror, qetësia dhe historia e zonës e bëjnë atë një vend ideal për pushime. Çifti holandez, Dyfrish dhe Korina, janë ndër vizitorët që kanë zgjedhur Labovën e Kryqit për të kaluar disa ditë gjatë qëndrimit të tyre në Shqipëri. Ata tregojnë se u njohën me fshatin përmes rrjeteve sociale dhe vendosën ta përfshinë itinerarin e tyre. In this place we stay 2 nights. Ne jemi nga Holanda, kemi rreth 2 javë që po qëndrojmë në Shqipëri dhe 2 ditë në këtë fshat kaq të vogël, por kaq të bukur e të veçantë. Zona si kjo duhet të përfshihen patjetër në guidat turistike. Very nice and the food is very good. Very beautiful. Yeah. Nuk e kishim menduar që një fshat kaq i vogël mund të kishte kaq shumë bukuri për të ofruar. Labova e Kryqit është një nga përvojat më të veçanta të udhëtimit tonë në Shqipëri. Now the weather is fine. Kisha e fshatit ishte objekti i parë që u tërhoqi vëmendjen turistëve, por përjetimi i drejt për drejt i natyrës së mrekullueshme dhe mikpritjes së banorëve vendas i la ata të mahnitur. Sipas tyre, Labova është një vend që ia vlen të vizitohet dhe rekomandojnë që të përfshihet më shumë në guida turistike. This is the first stop we did. E zbuluam Labovën nga rrjetet sociale dhe vendosëm të vinim. Nga afër ishte edhe më e bukur se në fotografi. And the place that we stayed. Because now Ne dashuruam me njëherë Labovën, historia, natyra dhe mbi të gjitha njerëzit. Gjithçka këtu të bën të ndihesh si në shtëpi. now we visit this church. Labova e Kryqit vazhdon të dëshmojë potencialin e saj turistik, duke u kthyer gjithnjë më shumë në një pikë të rreqëse për vizitorët e huaj që kërkojnë natyrë, kulturë dhe përvoja autentike. Mirela Kumbaro, drejtuesja politike e PS-s për qarkun Gjirokastër, ishte dje në mbrëmje e ftuar në minutat e emisionit Shqipëria voton, Gjirokastra zgjedh, ku është shprehur mbi sukseset e qeverisë Rama dhe projektet ku do të përfshihet qarku jugor në mandatin e ardhshëm. Ndërsa kryedemokrati Sali Berisha ka vjuar turin e takimeve elektorale në qytete të ndryshme të Shqipërisë. E ftuar në emisionin Shqipëria voton, Gjirokastra zgjedh, drejtuesja politike e qarkut Gjirokastër, Mirela Kumbaro, solli një panoram të arritjeve të qeverisë socialiste, por edhe prioritetet e saj në qoftë se do të marrë mandatin e 4. Gjetëm një Shqipëri me një borxh financiar të frikshëm. Mund t'ju jap vetëm një element vogël. Në 2013 si ministre e kulturës në qeverinë e parë Rama, vetëm Ministria e Kulturës me një buxhet shumë të brisht prej 9 milion eurosh kishte akumuluar vetëm në 4 vitet para rendës rreth 3 milion euro borxhe. Dhe është gati dhe banale ta kujtosh, sepse janë borxhe që ishin sigurimet të papaguara, telefonat të papaguar, detyrime kontraktuale të papaguara.
Në miniatur dash këtë shembull, por ndërkohë të gjitha rrugët që ne gjetëm të nisura apo kontrata të tjera në punë publike ishin kontrata të lidhura me rreth 10% të buxhetit që vlente ajo punë dhe ishin të gjitha të papaguara. Dhe ta nisësh punën në zero, pra në grop, dhe ta kthesh Shqipërinë në 12 vjet në krenari rajonale, në krenari përpara Europës, është një revolucion. Kujtoj këtë gjithë programin e rilindjes urbane, e cila në fakt ishte një vizion, nuk ishte thjesht një paket investimesh. Ishte një program, një projekt i madh, gjigant në gjithë Shqipërinë, ku prekëm të gjitha qendrat urbane, nga qytete më të vogla si Libohova, si Këlqyra, si Erseka, si Puka, si Gramshi, si Belshi, deri tek qytetet qendërqarku, si Gjirokastra, te qytetet si Berati, po përmendim tu Tepelenën edhe Përmetimi që i kemi brenda qarkut, deri në Tiranë. Dhe nuk ishte thjesht rehabilitim ose fasada siç na akuzuan, por ishte një revolucion psikoestetik i raportit të individit me hapësirën publike. Një ndërhyrje thellë infrastrukturore, arkitekturore, në disa vende me qendra historike si rikthim në shkëlqimin e identitetit. Gjirokastra është një nga shembujt më të shkëlqyer, po kështu është Korça, kështu është Pogradeci, kështu është Vlora, kështu është Shkruja, kështu është Berati, kështu është Shkodra e me radhë. Dhe çfarë gjeneroi kjo? Gjeneroi një sinergji shumë interesante dhe të vrullshme tek investimet private, të cilat u stimuluan nga investimi publik, u ndihmuan nga investimi publik, u rrit vlera e pronës dhe filluan investimet private në të njëjtën frymë. Është vërtet një program 10 vjeçar që nga qytetet u shtrin në përfshatra dhe sigurisht duke pasur parasysh numrin e madh të fshatrave që ka Shqipëria, është një program që vazhdon. Mbi këto suksese dhe premtime, Kumbaro i kërkoi zgjedhësve të votojnë Partinë Socialiste dhe kandidatët e saj për deputet. Data 11 maj nuk është thjesht vot për Partinë Socialiste. Data 11 maj është vot për fëmijët tuaj. Është vot e një mundësie shumë të madhe ku mandati i 4 pajis çdo shqiptar me pasaportën europiane. Nuk mund të mbajmë barrën mbi ndërgjegjje që të mos ia u japi këtë mundësi fëmijëve tanë. Dhe mesazhi i dytë, përveç se patjetër çdo shqiptar do duhet dhe çdo gjirokastrit, libohovit, opullit, përmetar, me Maliot, Tepelenas, Këlqyriot, duhet të votojë në datën 11 maj. Lidhuni me të gjithë motrat e vëllezërit tuaj në diasporë. Procesi i votimit nuk është i lehtë, është një ushtrim që po bëhet për herë të parë, nuk varet krejt nga ne dhe as krejt nga ata, por edhe nga shërbimet postare. Ju lutem, porositni njerëzit që t'ju bien pas zarfit dhe të shprehin vullnetin e tyre. Është e para herë që qeveria shqiptare, që Shqipëria ju jep motrave dhe vëllezërve në diasporë mundësinë për të votuar. Ju lutem, kujtojuni atyre të mos ta humbim këtë shans. Është një kontribut që japi dhe ata për ju, për Shqipërinë, por edhe për veten e tyre, sepse një ditë shumë prej tyre kanë shprehur dëshirën të kthehen. Faleminderit ishe këtu sot me ne. I kthyer nga turi takimeve në jug të vendit, kryedemokrati Sali Berisha shpreh entuziazm për mbështetjen e marrë, garanci e shtuar sipas tij se opozita po shkon drejt pushtetit në 11 maj. Kryeministri Rama e konsideron të humbur në garë dhe kjo është edhe arsyeja për Berishën që Rama ka ndryshuar disa herë projeksionin për rezultatin e tij në zgjedhje. Sepse po shkon drejt gropës që i ka bërë vetes. E ka pa që është i pashpres, po afrohet dita e gropës. Dhe prandaj kërkon të zbresë në kuota. Thotë se është i vendosur që pas zgjedhjeve në rast fitore të implementojë programin e hartuar që adreson për Berishën shumë problematika, veçanërisht atë të pronave, ku thotë se edhe vetë kryeministri Rama është i përfshirë në një manipulim në zonën e bregut të jugut. Ta kanë patur gjithsej 3 derë e 50, por s'ka pas asnjë pronë, kanë me dokumenta. Ka shkruar Spiro Koleka, që ne s'kemi patur asnjë tokë, është tokë e manastirit dhe tokë publike. E marrë me dokumenta të falsifikuara. Provokime që vinë nga humbësit e zgjedhjeve i cilëson edhe zhvillimet në Dibër. Provokacion i ult i Blendi Klosit me militantët fanatik socialist ndaj udhëheqësit politik të qarkut Dibrës. Është e tëra, kurth dhe provokacion
Më herët Berisha takoi student të mjekësisë ku tha se situata në sistemin shëndetësor është dramatike si pasojë e korrupsionit të lartë qeveritar. U premtua shëndetësi falas. A e dini ju që Instituti Zyrtar i Statistikave, që kontrollohet nga qeveria, njoftoi një javë më parë se shqiptarët paguajnë në vit 820 milion euro për kujdesin shtetësor nga xhepi i tyre. Që të gjitha bazë korrupsionin. Berisha tha se në rast fitoreje në zgjedhje PD në qeveri do të dyfishoj buxhetin për arsimin dhe shëndetësinë. Historia në të cilën Kryedemokrati Sali Berisha garanton se në rast fitoreje në zgjedhjet e 11 majit qeveria e tij do të përmbush pjesë të programit të shpallur në 100 ditët e para të qeverisjes. Në takimin me banorët të njësisë 4 të Tiranës, Berisha tha se paketa e emergjencës, pjesë e së cilës është edhe vendosja e minimumit jetik 200 euro, do të implementohet në këtë afat kohor. në 100 ditë e para do të realizojmë atë ndryshim të cilin nuk e ka menduar ndonjëherë ndonjëri këtu. Ne do vendosim minimumin jetik 200 euro për çdo pensionist, për çdo qytetar në ndihmë ekonomike, për çdo të papunë, për çdo jetim që ka vetëm një prind, për çdo student me bursë. Berisha tha se ndërsa demokratët kërkojnë vot besimin e qytetarëve me një program konkret dhe të realizueshëm, kryeministri Rama është fokusuar sipas tij tek një fushat vulgare. Njeriu që kalon nga takim me një gjuhë banale, me një gjuhë vulgare dhe që beson se duke veçuar nënat, motrat, zonjat, do mund të shes batutat e tij, bajate, të turshme. Tregon atë mendësi të vjetër, të tejkaluar, tregon atë ndarje të tmerrshme që ka me qytetarët. Berisha kërkon votat e qytetarëve duke dhënë theksin se rikthimi i tij nuk kishte qëllim pushtetin, por mbrojtjen e opozitarizmit dhe të pluralizmit në vend. Dal para jush dhe shqiptarëve në kuptimin më të mirëfillt të fjalës për asnjë interes personal. Madje interesat e mia personale në këtë moshë janë disa të tjera, por unë i kam lanë ato dhe jam rikthye me bindjen më të thellë se një mision i ri me ndihmën tuaj dhe të Zotit duhet të përmbushet. Duhet të përmbushet. Berisha fton veçanërisht të rinj të përkrajnë të djathtë për më shumë mundësi shkollimi dhe punësimi, sikundër për ndërtuar të ardhmen e tyre në Shqipëri. Në bashkinë e Libohovës po përfundon faza e parë e projektit për rehabilitimin e fasadave të pallateve në bllokun e parë ku janë përfshirë 5 ndërtesa. Sipas inxhinierit Nelson Sejdo, punimet kanë avancuar sipas planit dhe pritet të nisë shpejti faza e dytë në 4 pallatet e mbetur. Projekti realizuar në bashkëpunim me Fondin Shqiptar të Zhvillimit ka për qëllim përmirësimin e pamjes urbane dhe kushteve të jetesës. Në bashkinë e Libohovës është drejt përfundimit faza e parë e projektit për rehabilitimin e fasadave të pallateve në bllokun e parë të ndërtesave. Sipas inxhinierit Nelson Sejdo, deri më tani ka përfunduar puna në pjesën e parë të projektit që përfshinte rehabilitimin e 5 pallateve. Ka mbaruar pjesa e parë e pallateve nga poshtë. Tani po zhvillohet investimi në pjesën e dytë të pallateve që na sipër, janë 2 pallate, besojmë se janë afër përfundimit të dyja, njëri është duke u punuar, tjetri po ngrihen skelat për të filluar investimi, po themi që jemi në fazën përfundimtare të investimit. Pas mbylljes së kësaj faze, pritet të nisë faza e dytë e punimeve, që do të përqendrohet në 4 pallatet e mbetur. Sipas inxhinierit Sejdo, puna do të vijojë me të njëjtin ritëm për të përmbyllur të gjithë ndërhyrjen brenda afateve të përcaktuar. Në fazën e dytë përfshihet pjesa tjetër e pallateve, në total numri i pallateve është 9 pallate, investimi i parë përfshinte 5 pallate, janë edhe 4 pallate të tjera që në bashkëpunim me marrëveshjen që kemi me fondin ne, do zhvillohen në fazën e dytë, pjesa tjetër e pallateve që kanë mbetur pa u zhvilluar. Punimet kryesore që konsiston është rikonstruksioni i fasadës me sistem kapot, pra termoizolim i fasadës, sistemimi kablove të internetit, të energjisë dhe sistemimi i shkarkimit të ujrave të pallateve,
është një pjesë që jemi duke dakordësuar me fondin për të bërë dhe termoizolimin e soletave të pallateve. Kjo do parë dhe nga gjendja që kanë soletat e pallateve, varet nga gjendja teknike që kanë soletat, në çfarë gjendje janë. Ky projekt realizohet në kuadër të një marrëveshjeje mes Bashkisë Libov dhe Fondit Shqiptar të Zhvillimit me synim për mirësimin e pamjes së qytetit dhe kushteve të jetesës. Investimi total kap vlerën e 300 milion lekëve të vjetra dhe pritet të ketë një impakt pozitiv në rritjen e cilësisë së infrastrukturës urbane. Me një shfaqje interesante u prezantua tek publiku Gjirokastrit teatri Zihni Sako për mbi 1 orë 30 minuta, 20 artist, profesionist, por edhe të rinj të apasionuar pas aktrimit, sollën komedin Hamleti në fshatin Katran. Një komedi për ardashsin Gjirokastrit, sollën aktorët e teatrit Zihni Sako e jo vetëm. Ajo titullohet Hamleti në fshatin Katran. Vepra e shkruar nga kroati Ivon Brushan, që u përshtat për sken nga regjizori Erion Hine, i përket periudhës së diktaturës të cilën e ka kaluar edhe Shqipëria. Vepra vjen si një mesazh i fortë për gjithë ne që gjëja më e çmuar e një kombit është ruajtja e individit, vlerat e njeriut. Dhe këto duhet ta mbrojë çdo njeri që është në pushtet, edhe çdo njeri që është në funksione shumë herë më të thjeshta në popull, apo një njeri që nuk ka të bëjë fare me asnjë funksion shtetëror. Dhe vërtet të drejtat e njeriut janë një nga themelet e popujve të Perëndimit. Kështu që pjesa këtë përcjell, lirinë, të drejtën e të folurit dhe mbi të gjitha integriteti, protesta ndaj gjërave të padrejta. Kështu që nuk ka të bëj as me ide të djathta, të majta, por ka të bëj me qenien njerëzore. Dhe qenia njerëzore duhet të respektohet deri në fund. Kjo është një mesazh shumë fort, kjo është vërtet një mesazh shumë fort edhe është një mesazh që vjen ndërkohëra. Kjo ka ndodhur që në antikitet dhe vazhdon e sot e kësaj dite. Kjo komedi ngjiti në skenën e teatrit Zihni Sako edhe aktorin e emërnjohur Bujar Asqeri. Për të është bashkëpunim i parë me teatrin e Gjirokastrës. Është një vepër satirë, komike, tragjike, ashtu si që ka qenë jeta e shqiptarëve në të kaluar në sistemin monist. Dhe e vërteta është kjo që unë kam bindjen e plot që shfaqja do të ndiqet nga publiku Gjirokastrit, sepse është një publik i mençur, i ditur dhe e kupton shumë mirë atë mesazhin e kësaj vepre. Sonde ne kaluam provën e parë para publikut, dhe mendoj që vepra komunikoi me publikun, sigurisht shfaqje do të vinë në rritje, do të formalizohen më mirë, do të krijojnë ritmin e tyre të brendshëm më mirë akoma, dhe të them se shfaqja do të ketë jetën e saj para publikut Gjirokastrit, por edhe më tej pse jo nëpërmjet në Tepelen gjithandej. Aktorë të tjerë profesionist pjesë e kësaj komedie ishin Viktor Çaro, Vasil Çuklla, Aleksandër Kondi, Kosta Kreci, Alessia Llapaj, Lejda Çeli, Erion Hinaj. Për krah tyre u angazhua edhe një numër i lartë të rinj të apasionuar pas teatrit. Zhvillimi i turizmit vitet e fundit ka bërë që të çelen bujtina e taverna për të pritur turistë nga mbar bota. Lagjet e sipërme të qytetit të Gurt janë kthyer në destinacionin më të frekuentuar nga vizitorët, të cilët përveç pamjes shijojnë edhe gatimet tradicionale. Gjirokastra vitet e fundit ka marrë një zhvillim të madh për sa i përket turizmit dhe çeljes së bujtinave. Lagja Dunavat është një prej atyre lagjeve që çdo ditë mirëpret turist. Elvira Lani, një prej administratorëve, thotë se pret vizitor nga mbar bota, si polak, spanjoll dhe francez. Ka pasur fluksi ka qenë tej mase, ishtin përtepër pritshmërive. Turistët më shumë ka qenë polak. Domethënë tek ne kanë ardhur shumë polak, kanë ardhur shumë spanjoll, ka dominonin francezët, gjermanët po.
kanë ardhur turistë dhe turistë të rregullt. Që në datën 1 mars, që ne e kemi hapur, domethënë mbyllja e përgatitjes së sezonit të ri, e jemi shumë të kënaqur. Turistët që vinë të kalojnë disa ditë në bujtinat që qyteti i Gurt ofron, përveç bukurive dhe pamjes madhështore, ata shijojnë edhe gatime tradicionale që anvisat Gjirokastrite përgatisin. Neve bëjmë ushqime tradicionale Gjirokastrite, unë kam demonstruar. Neve bëjmë qoften, që i themi qofte të gjyshes neve pse i bëjmë tipike Gjirokastrite, tipike shtëpiake, qifqit, që janë ushqim tradicional, bëjmë byrekun me spinaq dhe byrekun me djath, bëjmë patlıxhanin e mbushur, bëjmë specën e mbushur, bëjmë kungullin e mbushur. Të 3 ditët që kanë ngrënë në hotel, janë akomoduar dhe kanë ngrënë 3 ditët këtu, ose tek lokali përballë që janë të kënaqur dhe kanë qëndruar 3 ditë në hotel, kanë qëndruar 3 ditë. Po ka dhe turistë të cilët i testojnë të gjitha restorantet. Çdo shtëpi Gjirokastrite është kthyer në guest house dhe po çelen shumë bujtina, kryesisht në lagjet e sipërme të qytetit, ndërkohë Gjirokastra tashmë është kthyer në destinacionin e preferuar të turistëve. Në kuadër të marrëdhënieve sportive mes dy qyteteve ndërkufitar në Gjirokastër u zhvillua një ndeshje miqësore mes ekipeve U17 të Luftëtarit dhe Pasianinës. Ky takim u fitua nga Bluzint me rezultatin 3-0. 17 vjeçarët e Luftëtarit dhe ata të Pasianinës janë përballur në një miqësore e cila ka përfunduar në favor të bluzinjve me rezultatin 3-0. Ky takim erdhi pas atij të mbajtur në Janin, ku të dyja ekipet u ndan pa prekur jetat e njëri tjetrit. Trajneri i ekipit Gjirokastrit Gazmend Bimi në një prononcim për RTS Gjirokastra u shpreh se kjo miqësore i shërbeu për të mbajtur aktiv ekipin e tij, i cili është në prag të 2 gjysmëfinaleve që do të zhvillohen brenda këtij muaji. Ne kemi bërë dhe një takim tjetër në Jani, është bashkëpunimi dy akademive, akademisë afër Luftëtarit dhe akademisë Pasianinës. Është një bashkëpunim i ngushtë midis dy qyteteve, edhe gjithsesi dhe që për arsyën se jemi shumë afër, edhe kemi zhvilluar dhe takime të tjera më përpara, turne më përpara, jo vetëm në Janin, por edhe në Prevez, në Gumenic, Larisa, dhe që këto takime do vazhdojnë dhe të jenë akoma dhe në vazhdimësi. Ne këtë takim më shumë në këto momente e zhvillojmë sepse jemi për arsye jemi përpara 2 takimeve gjysmëfinale që kemi me moshat në moshën e U17 të Luftëtarit dhe është një arsye më tepër për të mbajtur dhe ekipin në temp, akoma dhe në si thon të karikuar. Në këto momente nuk shikojmë tepër rezultatin, shikojmë mënyrën e lojtarëve, anën taktike të tyre, anën fizike, të zhvillojnë një takim dinjitos dhe të jem sa më korrekt me detyrat që unë jap lojtarëve. Nga ana tjetër, trajneri i Pasianinës, Jorgo Ikonomu, u shpreh surprizuar nga loja e Gjirokastritëve duke i uruar suksese dhe një falënderim e përcolli për tifozët mbi mënyrën si e pritën ekipin e tij. Ishim në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra. Unë ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm të programeve tona në vijim. Bashkë miru pafshim.